Në regull, i të regajën tash. Në regull, hajde. Milotin nuk vënohet shumë vesh një 5 minuta. 5 minuta? Po, po, nuk besoj që më shumë. A të asistojnë e diçka? Jo, jo, pe pres. Okay. Më falë, të ishe? Vesa, asistentja Milotin. Ah, asistentja, më vjen mirë. Kur ke fillu këto? Që 2 vite tash. Ah, 2 vite? Po, jëmë në përfundim të masterit. Apo? Po. Sa mirë, shumë mirë. Inshallah ju shkon mare mirë. Faleminderit shumë. Mënuna me qenë kroj gjatë Milotit. Më vjen mirë. Më vjen mirë. Edhe Miloti ka arritë shumë sukses. Po. Si avokat. Punon shumë edhe ish përblejët, normal. Shumë mirë, shumë. Oh, njëmë za. Falim deri shumë, Vesa. Sa të mire kishe këtë Vesa. Po, falim deri shumë. Kalushit mirë, zemër. Njëmë za. Sa e bukur. Ashtë e vërtet. Vest një. Edhe di që e ki rastin se qysh për më dhamë, kryt. A, po do në tablet? Jo, qa ka tre? Tre sa dush. Ha? Prap, Arbeni? E, qka kësa here? Erë një burë të dera. Po. Po. Edhe mi dha dokumentat, tha Arbeni, burë i juj, e ka shqit tokën, a i kishë nënshkru për shqitjen e tokës, mirë po tha na duhet nënshkrimi atë. Unë normal nuk nënshkruva, pa u konsultu me juve. Wow! Këtë po thë që Arbeni e ka dhe në pëlqimin. Dhe qysh përshjet e pas ka shqit tokën. Po e ka shqit? Jo, nuk e ka shqit. Pa edhe në të nënshkrimin kur që nënshqitet. Të lutem, kujdes. Seriozisht? Po të lutem, kujdes, mos nënshkruj kur gja. Ti mi se jenë procedur divorcit, Marta. Ta shë edhe kjo shqitja tokës. Kështu qmend, beson. Edhe e pas ka shqit për 300.000 euro. Kjo tokë minimum ka vlerë 3 milion euro. Që aty është probleme? Aj, nuk është normal. 300.000 euro me 3 milion ku krahasohet. Vesh me falë, me falë. Një mëzëm, të kësha lutë. Ti e din që ki punën. Do është mas pari fillim është më divorcu me ta. Edhe këto pare të kësaj toke të vynë për vajzat e tua edhe për djalin tënë. Fëmi du është mirit në njërën e mirë që e meritojnë ata. E di, faleminderit. Po, a je i sigurt që ajë nuk mundët me ba diqka pa nënshkrimin të emë. Republikën e Kosovës të ashtutje pa nënshkru dy bashkëshortët. As tis më nëshmëshit pa nënshkrimin e ti, e as ajë pa nënshkrimin të emë. Po, kjo është ras për mu, unë e tashmire me këto mëstanin heqë. Tu kisha lutë, mëse Lena zgja, se seriosisht kam qenë shumë e stresume. Nuk e di as vet zizi i krejt e turbolt, edhe me problemet mija, të lashtet fmive. Shumë jam e shqetsume, beson. Kuptaj. As long as ti nuk e qetë në shkrimin të ndaty, ata nuk kanë kejsë. Në shkrimi jem, harrojë që ku më qitë në herë aty. Bravo. Nuk ka shansë, të u riska. Gjalli, apo ushtranë? Au, mirë shumë. Po mundona shumë me përkra, po... Ishala ishkon... Një mëza, po mjenë keqë për thëmë, ti e din që falë burë ki, ata nuk ashtë që e ka nëjë babë, okej? Okay? Atë këtësishtë. Nëse ti nuk kujdes është dy fesh për ta, qa tem? Me shpirt ka mu mundu deri në fund. Shëti dje djema, parim pak në arë postën! Ate, dje djema pak në njërë! Të këmë kalëzu 500 nëra, bukur tëmë. Të këmë thonë nuk bënë me hinë qësi grupi. Unë në vetë jënë t'u largu, e potë edhe ju vetë. Së përmë këthi parët, që njëllë jënë të më thënë që kanë në mikëthinë, së më kanë të thëjë. Pa qysh be parët, qysh parët? Pse aj parët, qa ki punë ti me të? Tja e konë shërë me të. Po ju fashoki mojëm t'u largua dren. T'u larguja më s'kam pu më kur gjëm e ta.
Mos më ai patos ja kështu gjat. S'më bruni parë, kur ti asha zgohen mas veshë tani mos çuditët. Ai. Ciao bonë. Të klasë ti. Hajde këtu. Kush ke ai djalë? Kush ke ai? Shok. Çfarë shoku? Çka ju dha? Për zarë zëmbare. A ka me gënyë? Hajde shpejt të drejturisha, të dytë. Të të mera. Të drejturisha, pëse po keqesh? A e dini që çdo lloj cigare është ndaluar në shkollë? Ju lutem, a mundini me të regu kush janë ata që ju sjellin cigare këtu në shkollë? Duheni me bashkëpunu me shkollën, me ju ndihmu shkollës, ju kisha lutë. Bashkëpunoni me ne. Na nuk i njohim arsimtare kush janë ata, vetëm na thonë që janë pitbulla edhe na i binë cigare këtu në shkollë. Në shkollë? Po, që lutë në arsimtare mas ma thirë prindin se kam prindin shumë të vështirë, që lutë na. Ata duhet me i thirë gjithëshysh, pa tjetër kam i thirë. Prind, me ju lajmru, unë ty të një ulti për djallë të mirë, për djallë të sjellëshëm. Lumi, ti e djalli ma i mirë në klasë zemre. Më keni befasu për të keq jo për të mirë. Ju e keni një familje të mrekullueshme. Keni prind shumë të mirë, vetë jeni shumë djemë të mirë. Pse po bini prej e këty në gjanave negative? Ju lutem, ulti edhe lumi. Unë si arsimtare juja. Ju kam shumë për zemër. Kjo nuk lejohet. Urna Lumi. Arsimtara ata nuk në kalzojnë si e ka nemën, vetëm në thujnë që janë pitbulla. Pitbulla? Arsimtare. Urgentisht mledhjen e këshillit të prindërve.